nën komisionin që sapo miratuam, ku prap paradoksalisht një antar dhe dorëheqjen pasi ishim rënë dakord. E kam shumë të vështirë në fakt komunikoj me kolegët demokrat, sepse nëse kërkuam me konsensus të ndërtonim një komision, zoti Bardhi do t'i kërkoj ndjes paktën sot partnerve ndërkombëtar që kanë kontribuar me ekspertizën dhe me specialistët e tyre, por alarmi i rrem që ngriti disa kohë më parë shpresoj që ta ketë qartësuar, po çke më burë, po të lash të flasësh më, sa zakon të keq e keni këtë që nuk duroni dot. Bëre një konstatim, më le ta mbaroj pra, se nuk e interesuar. Kryetare, do mbesh ta mbaroj. Zoti Bardhi, po tash lireni të flas, dëgjojmë. Po mos doryni, ju lutem mos doryni nga vendi. Mundem, zonja kryetare, të paaft për të ballafaquar me argumenta, të paktën të merren vesh mirë me njëri tjetrin, sepse do kishin kuptuar që po, këtë vit ka një gjë të Orion, të lutem më burmëse, të paktën do kishin kuptuar që në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave prej qysh kurs mbahet mend, një zonjë me emrin Moza Dhëmbi, drejtoresh aktuale e buxhetit, që ka ndruar 16 ministra dhe sot ushtron një funksion për të cilin kontrolli i lartë i shtetit ka kërkuar shkarkimin nga detyra. Natyrisht që është një precedent i ri për Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, por ditën që në vëmendjen tonë erdhi shkarkimi nga detyra i një njeriu të një rangu të lartë, i cili çdo vit vjen edhe për të mbrojtur buxhetin, atëherë i kërkuam që të sqaronte motivet, arsyet që i kanë çuar në një mas të tillë ekstreme, një punonjëse për cilin i gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike on block ishte i shqetësuar. E para, e dyta, ka disa pyetje të cilat janë ende pa përgjigje nga kontrolli i lartë i shtetit. Për shembull, skandali onkologjikut është deklaruar që ka një kallëzim penal. Kemi pyetur kryetaren e kontrollit të lartë shtetit edhe institucionin, a ka patur apo nuk ka patur, dhe ende sot e kësaj dite nuk e kemi një përgjigje. Mund të vijoj me disa pyetje të tjera që komisioni i ka bërë kontrollit të lartë shtetit, të cilat kanë ngelur pa përgjigje. Në këtë kontekst, ja u thash, po ja u përsëris, nuk ka nevojë kontrolli i lartë i shtetit për avokatin tuaj. Kontrolli i lartë i shtetit po ballafaqohet. Lutem konkludoni, zoti Shah. Me disa, po ndërpreva shumë herë kryetare nderuar dhe e kam të vështirë të ruaj linjën e komunikimit me ndërprerjet nga vendi dhe pa mikrofon, që janë tashmë një praktikë e njohur e tyre. Por ajo që dua të them është që ne jemi ende në diskutimin e draft rezolutës, jemi në pritje të disa përgjigjeve që nuk janë kthyer ende, dhe në ditën që do t'i kemi, atë ditë do t'i sugjerojmë edhe parlamentit. Por ama, nga njëra anë, të alarmojni të flisni me superlativa për detoreshën e buxhetit, dhe nga ana tjetër, mos ju bëj përshtypje për të thelluar për motivet dhe masat që e kanë quar kryetaren e kontrollit të lartë shtetit dhe kontrollin e lartë shtetit që të kërkoj largimin nga shërbimi civil të kësaj titullare, atëherë faleminderit zonja kryetare. Po, Shalci,
Përfundoi zoti Bardh.